Zbatimi i projektit për rrugët dytësore pas mbylljes që do të bëhet hyrjedaljeve të autostradës Durrës-Kukës kanë ngritur sërish në protest. Banorët e fshatit Prozhëm në fushmilot të Kurbinit, ata kundërshtojnë projektin e autoritetit rrugor shqiptar, pasi sipas tyre është bërë pa konsultimin me ta dhe ju dëmton tokën bujqësore me të cilën e kanë të varur jetesën. Banorët kërkojnë që rrugët dytësore të ndërtohen në gjurmët e atyre ekzistuese, ndërsa akuzojnë policinë se ka vepruar dhunshëm ndaj tyre. Unë shpjegova edhe nëpërmjet hartës. Ne kemi projektin që kalon për rrugët dytësore, të cilat janë në zbatim të mbylljes autostradës rrugës Kombit. Pra në të ardhmen rruga e Kombit do të mbyllet dhe banorët që kanë shtëpijat në gjithë në rrugën e Kombit nuk do të kalojnë, nuk do të kenë akses direkt në rrugën e Kombit dhe po zbatohet një projekt për të patur akses në rrugë dytësore. Këto rrugë dytësore, në vend që firma zbatuese dhe ARSH-ja t'i ketë përdorur duke i kaluar aty ku janë tokat shtetërore për bridge çdo parcele, ka kanal kullues, kanal vadic dhe tokë për rrugë për akses në gjithë secilin nga parcela. ARSH-ja nuk zbaton këtë lloj metodologjie, por nëpërmjet firmës Euroteorema, e cila ka propozuar këtë projekt, e cila ka interesin e saj për të rritë koston e projektit dhe për të patur më shumë lek në arkat e saja, ka ardhur për të dëmtuar tokat tona bujqësore. Ligji e parashikon qartësisht se në momentin kur je duke hartuar një projekt për një komunitet të caktuar, ti duhet bësh konsultime publike me këtë komunitet. Në fakt, ky projekt është bërë në zyrën e ish-kryetarit të bashkisë dhe është firmosur vetëm nga kryetari i bashkisë dhe punonjësit e bashkisë, por asnjë nga fshatarët e zonës ku ne jemi sot nuk ka marrë pjesë në konsultime dhe nuk është pyetur se nga dhe ku ata kalojnë aktualisht, ku kanë kaluar para ardhësit e tyre dhe sepse duhet të hapet një trase e re rruge mes për mes arave të tokave bujqësore. Kemi shkuar, kemi bënë si ankimim, nuk i herë thamë do të krijojmë grup, ishi umi letër kryeministit, na kthe i përgjigjë ARSH-ja se është mungesë, është ngrit kosta e rrugës. Ku një kohë nuk ngrit kosta sepse toka që prishte këtu, është tokë lirë shtet aty. Kjo të ubinë vetë atje, edhe s'ka një prishë shtet, edhe kalen si s'ka kalu rrugë për gjithë zonës ku ka bon rrugë dytësore, kalu edhe kjo këtu. Tërshni, ato dalin me pretendime se këta e ka bon firma, nuk, ato rëshes nuk din gjane me bon mi pyshë që ku kalu, e din të ashtë si gjurëm se e kam su, po nuk e din të amon mirë. Tërshni, unë kërkoj që të dy jetima, që përse e dirama, do mi lanë më rrugë, që laje, nuk është projekt tjarë rëshes. Rruga dytësore ka më rrugë, rruga s'ti në pengu, as t'i në kunështim, po t'jen familje shtu, gjithë a bëndë rrugën. As një vetëm Eldoni e ka rrugën me dalë atje. Ska pëse djeldoni këtu, asun djeldoni. Sepse gjithë toka ju në bërë rrugë, e kini në autostradën 50 metra me shpin, u bloku nuk e kundështë njëri, sepse është i rrugë si duhet bërë, është për gjithë. E kina bërë rrugë, tokën komplet rrugë. Erdë djali këtu, si ishte me gjëgjën e vetë në Tiranë, policia kush e morë, ai që drejton punimet, nuk është ai në Tiranë, se ai nuk din gjë se çan të bë këto. Ky drejtuesi i punimeve me kap djalin 16 vjeç. Ku është ajo policia? E ka private ky djali që është drejtuesi i firmës apo policia është në mbrojtje dy jetimave? Që na po japim gjakun e trupit për to për mi rrit mi shkollu, sepse asnjë njerëj, as e Tirana kryeministri, as kërkush nuk e din se janë ta dy jetima, por kryetarët e bashkive të gjithë mu interesohet për mi dhëm të mirën këtyne fëmijëve si të rriten, të shkollohen e të hecin përpara. Këto këtë pasuri kanë, kjo është tokë vjetër e gjyshërve tonë. Se prishet pruna kështu? Merret i herë menimi këtu na ka në arsye sidomos për këta dy jetima, ka në arsye tjetër, a duhet me pa në mundësi tjetër? Çdo krye un nuk kam jetuar në kooperativ, por mi than zoti kryeministër, ti e di ke jetuar ku më shumë se un, a janë bën për krye parcele çdo rrugë? Çdo rrugë për më lidh me rrugë kryesore shkon përmes për brek kanali si i thon këto. Jo me na prish tokën, me na bë kështu me këtë feje. Ma merë me të një mund, e një makinet këtu, e në shkin... Ma merë, që s'kam shumë e bunë, me dijet e në. S'ka shumë bunë gjali qitër, ka këmit e vetë, ka shkujnë e vetë. Me shqit tokë jetë? Me shqit tokë jetë.
i pish brune, që shto një dhe pish mister. Ma i derë, ma më të fështit, ma më si një lopë. S'kam tjetër, s'kam tjetër rrugë. Puna për ndërtimin e rrugës dysore në zonën e Fushmilotit ka nisur prej vitit 2017, por në disa vende, punimet janë bllokuar për shkak të rezistencës së banorve, të cilët nuk kanë lejuar firmën që të prek pronat e tyre.